Dhe ja ku jemi dhe bashkë le të fillojmë Portokallin. Le të fillojmë Portokallin me këtë atmosferë të kësaj jave që ka qenë festa e flamurit dhe festa e çlirimit kombëtar dhe më mirë se Berta nuk e feston askush tjetër. Berta në lokalin e saj. Ta ndjekim! Cili je, cili je, cili je ti more burrë, cili je ti more burrë, që na vjen nga Shqipëria. E, Unë jam Gjino Maloku. Pa, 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 pa! Mrapa më vjen historia. Pa, pa, pa! A vashë ti, ë? A vashë ti? Ore të ka motra vlla, A ore! vashë se në qëtë në plasë bigure, të na hudha neti, a vashë ti, ë? O kafshë, po të dua, o kafshë, të dua! Jo, jo ti. Po, ore! Ore, më ndriçove lokalin, qa lokal, ore, më ndriçove tërë Vlorën, ore, jemi një kom, një flamur, jemi vlezër të gjithë! O, jina katunati, e, qa të thonë ti? Ore, vdeksa, hajde ja marrim një valle shtruar! Me i kushte ti, valla ti e për Kukësi. Qa thu në vend? Pa, zote, o, Gjina, o, Gjina, o, Gjina. Qa thua ti, ore? A vashë se që të na u për balkonin më tokë ti, ë, qa të bërë ti? E po të na faltë, motra, po ky balkon na solli pavarësin, se edhe Ismaili në balkon e ngriti flamurin, apo jo? Po, ti po, po. Ke shaj balkon ka hëp në Ismaili? O kafshë, po jo ore jo, te balkoni i shtëpisë së flamurit, se sot bëjmë 101 vjet që 1001 u bëfshim, inshallah! Hajde! Qa të thonë ti? Ore, O, po ti. të dua, o kafshë, të dua, hajde ulu do të qëras motra, vërtet jemi zën, po të kam vlla. Leti se më ka i trunjë ti. Qa kjo ore, pse Leti, më më kishte ardhë gjyshja prej veriu kishte ardhë në Tiron, kishim dy ditë të e kërkuar se gjeshim. Kisha frikë mos ma kishte muar ditë Gjibreja prezantuese ke konga magjike ti. Ua! Leti që të thonë ti. Qa thua, e kishte Po. marrë? Po e kishte marrë e nuk kishte desh gjyshja. Pse ore? Se nuk e kishin lonë me vesh për pas të kuzhinës si Nora Istrefi, pa najer ti. Që të thonë? O, ore mos e Po, ti. vrit mendjen se sot kemi fest. Çopiç, fol! Fol, ore, çopiç! Au! Ore, ta jep motra sot, ç'ke, nuk do paguash? Ma bë dopjo. Në vend, ore! Qa thua ti në vend? Ore, O, o ti. kafshë, po të dua, ore, të dua! O, më mdash ti mua ti? Qa? Larg qoftë, larg qoftë, larg qoftë. Po Qa të thonë ti? Dëgjo, ore, O, ti. dëgjo! Po jemi edhe krush, ore! Jina krushe? Po, ore! Dhe të ka hyp në herë motra që ne sipër sa kanë lënë me zdryp moci. Po t'ja i vrarë, i vrarë! Po them krushë në kohën e Skënderbeut. E diti nga e kishte grua Skënderbeu, e di nga ishte Donika, ë? Ah. Nga Vlora. Pa sjek na krushë ti, Skënderbeu pri Bubshi, nuse pri Vlore, normale ti, që krushina ti, Po krush. jemi vllezër, Po jena vllezër, vllezër të o vlla, gjithë. o vlla, do na jap një gjë me pise, ne u dha rryli fetit. Po prit, ore, prit 5 minuta, nuk duron dot. Po Ismail Beu e priti dy ditë e dy net, Isa Boletinin e nuk ka ngriti flamurin pa tore, ç'a thua ti? Po e priti, e priti, po mos ne e ngriti se. Ore, normale që do e ngrinte, që do bënte Lumadhi, për pik të shkolluar, i tha Ismaili, Isa, në datë 28 në orën 10 të preste balkoni, nuk erdhi Isai, ç'do bënte ai? Po se erdhi pra se falimentoi belerjen e la me loportër ti, pa ne. E la si tu me aeroport, e la me aeroportër ti. Po ik ore, ik kokra nordiku, diti nga aeroporte tani, lëre këtë Që muhabet. të thoni ti? Ne s'di unë për aeroporte? Jo, ore, vdekësha. Po Në aeroporte ti kina si shtëpinë tonë ti. Nëna ime Klodelet ke bari aeroportit ti. Që të thoni ti? Ua. Mas te kuzhini ime ka bo dasme në aeroporte, dini ju që në aeroporte. Po qa i duam në aeroporte, ne kemi dëtin, motra. Kur na teket i hedhim dy bidona skafit, një kuintal bark për kontrapesh edhe hajde, e kemi. E kemi Italinë si llakatundin, ça thua ti? Po, ti, po po. shyqyr ore, shyqyr e Ismail Qemali që na ngriti flamurin, ça thua ti? O, shyqyr si kishi is boletinin atë, se ti ishte për ju. E, e, bi mi. Po pse ore? E, më shë, që të tonë. Ismaili ore, Ismaili. O, isa ti, i, o ti, Ismaili ishte politikan ti. Po po mos kishte pushkën e Is Boletinit, ku do të ngrete flamurin e? Po mos kishte ushtrinë ti, ë. Oh, po të dua, o kafshë, të dua! Mos ma thuj mo, ti mos ma thuj Na, mo. na, ore, na, na! O, motra, po ngreu nga balkoni se o ngrën flamurin, ça bën alumath? Ku me ngrejt moti, ku me shku moti, çe të thu? Dëgjo këtu tani, dëgjo. Ismail Qemali në 28 ngriti flamurin, në 29 na çliroi. Po shumë festa janë ti. Me 28 PD-ja, me 29 PS-ja, me 30 LSI-ja, fort fort gjatë ka shkuar ti. Ore, Lori, këto një fest kemi ne, 29-ën. 28-a. O, PS, 29-a. 28 PD. O, 29 PS. ore. 28 PD. O, Ismail Qemali, ore. Ku, ku? Te balkoni, ore. O, Is Boletini poshtë balkonit e re. Qa thua ti? O, O, ma më trego 28. mua ti, ore. O, 28 ti. Ore, 29. O, 28 Ore, ti. 29. O, o, 28 të tonë ti. 29, Po që 28 ti se kanë Na myt Mytëm maloktën ti. e. Ika, Çe të ore, thonë, hajde, hajde. rregulla, Hajde, po.